Mjafton me u smu pak. Edhe krejt ato planet, dëshirat, shqetësimet fillojnë me u zbe. Edhe veç një prioritet edhe një lutje ki. Inshallah bona ma mirë. Çdo ditë kërkojmë shumë gjana të vogla, tu i harru gjanat më të mëdha dhe më të rëndësishme. Shëndetin, frymën, jetën. Këtë botë kemi ardhur duar bashkë. Edhe në fakt, asgjë nuk na përket neve. Ndoshta kjo është arsyeja pse ekzistojnë momente të shqetësimit për me na kujtu që na nuk kemi kontroll mbi gjithçka. Të kthehemi te përulja, te falënderimi, te Zoti. Sepse kur zemra lutet për shëndet, e kupton që shëndeti ka qenë pasuria më e madhe gjithmonë. Apo? No.